Da, complimente aici, mregulușum. Ti nuk të lërra, se sa duhet atua, falemderit shumë. Pa, ishte rada ime, po ti di të gjitha edhe do ndërysh këtë gjitha. Këtë se dija që të jetoj. I di dija i. Shumë të mirë. Me që lama aty të fama, goca, kishit quna që ju nga cmonin ato kose. Wow, super të fama. E, po tani... Kanë qënë dhe këto pjese... Kanë qënë dhe pjese famës. Po, po kishte... Ta shi kishte, dhe nga cmonin. Plot. A, koma, a erda dhe këtu. Po, ja dole. Ja dole. Se të ndalojnë dhe këshu rrugës, këptonë dhe fillojnë këshu... Ajë portreti që do të pyës diçka, dhe mi thëmë, po, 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 ajo ja. Po, s'ma për pyës të pare. Kështë para frinë, po. Po, është knashtime dhe ndrejtën. Është knajsia. Në fakt, në thëmë drejtë, knajsia e kësaj mbledhjes këtu është vërtet arta, sepse ne në një farë më njëre kemi qënë ma për publikot, kemi pas punë, kemi pas projekte, dashur pa dashur në për emisione, kemi dalë, kurse arta është mbas kaq vite që e shikon në spektatori, kështu që vërtet surpriza është arta këtu mes me. Faleminderit, faleminderit shpirti artës. Po, arta dhe ka qenë një kohë gjatë në Australi. Një atë 10 vite dhe kam 3 vite gjithë qenë. 10 vite në Australi, okej. Kështu që kam qenë gogja e shkëputur. Jo totalisht. Që kur erdi, u duke që ka qenë në Australi se kërcente me dy këmë. Nuk eshte normalisht për kërcente. Po jo, kam marrë kështu për projekte në Kosovë, po në Shqipëri pak më rallë. E, kuptoj. Duhet të vi më shpesh. Duhet të vi shpesh, patjetër. Ketuar shumë kohë 8-9 vite gati. 8-9 vite. Po ka marrë... 9 vite sa unë. 93-94. Arta nuk mere i vesh që ishte nga Prishtina. Jo, tani pak më është... Më ka ipo i qik pak. Ta shika, sepse normalisht po tjetosh... Apo do me e këti pak Kosovarqe? Jo, më i njëri e të qështu. Oke, mirë e nga qështu. Unë e kam me pun veshin, nuk e di shpirë. Oke. Dhe më dhëmë flasë me benin, pas e a këti Kosovarqe me tjetër. Po, edhe unë e kam me pun vesh e kam. Se bëjmë për treguar që sa bukur. Ju të dy e keni thyrë absolutisht shumë mirë. Si do që e gati. Historia njëjtë të pak të nejimja me artën. Unë kam artë për shkollën. Dhe kanë gjenur. Edhe vitin e parë...